521 rastet të tjera janë shtuar listës të infektuarve. Situata e pandemisë në Kosovë vazhdon me të njëjtat të ritme, ndërkohë që edhe numri i vdekjeve ka qenë pothuajse i njëjtë me një ditë më parë. 10 persona kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar në 1026 totalin e viktimave të COVID-19 në Kosovë. 10 viktimat në 24 orët e fundit janë shtuar numrit total të viktimave.